I gjithë faktori ndërkombëtar ka reaguar në mbështetje të situatës së vështirë të krijuar në Shqipëri si pasojë e tërmetit. Bashkimi Evropian nëpërmjet një deklarate të përfaqësuese së lartë Federica Mogherini shprehu gatishmërinë për të ndihmuar Shqipërinë. Bashkimi Evropian është në solidaritet me Shqipërinë dhe është i gatshëm të ofrojë ndihmë, përfshirë edhe përmes mekanizmit të mbrojtjes civile. Ne jemi në kontakt me autoritetet shqiptare për të parë se si mund të ndihmojmë sa më mirë në këtë moment të vështirë. Edhe Washingtoni ka shprehur gatishmërinë për të ardhur në ndihmë vendit tonë. Shtetet e Bashkuara janë pranë miqve tanë në Shqipëri, ashtu si amerikanët dhe shqiptarët kanë qëndruar gjithnjë pranë njëri tjetrit në kohë të vështira. Ne vijojmë të ndjekim situatën nga afër dhe jemi në gatishmëri për të ofruar mbështetjen tonë. Reagimi i parë ka ardhur nga Kosova, e cila nisi skuadrat speciale të FSK-s drejt zonave të prekura për të ndihmuar në nxjerrjen e njerëzve që ndodhen ende në rënoja. Kryeministri i Italisë Conte dhe ai i Greqisë kanë nisur avionët me skuadrat speciale, ndërkohë që ministri i jashtëm grek ka njoftuar në rrjetet sociale se pas dite do të vizitojë Tiranën. Kryeministri Rama nga ana tjetër ka bërë me dije se presidenti i Francës Emmanuel Macron dhe ai turk Erdogan kanë shprehur gatishmërinë për të ndihmuar Shqipërinë. Mali i Zi ndërkohë që ka nisur një skuadër speciale si mbështetje për të dëmtuarit, e po ashtu një skuadër tjetër mbështetëse është nisur nga Serbia.